Së fundmi është përfolur se qeveria shqiptare ka përdorur një pajisje të quajtur Deep Packet Inspection për të kontrolluar dhe ndaluar qasjen e TikTok. Ky veprim ka ngritur qetësime të mëdha mbi lirinë e internetit dhe të drejtën për privatësi në vend. Çfarë është DPI? DPI është një teknologji e avancuar që lejon monitorimin dhe filtrimin e trafikut në internet në mënyrë të detajuar. Me këtë pajisje, qeveria mund të identifikojë dhe bllokojë platforma specifike si TikTok, VPN-t dhe rrjetet e tjera sociale, monitoroj rrjetin e përdoruesve në internet, duke analizuar në kohë reale të dhënat e tyre, filtrimin dhe censurimin e përmbajtjes duke kufizuar aksesin ndaj informacioneve të caktuara. Rreziqet e përdorimit të DPI, përgjigje masiv, çdo klikim edhe kërkim në internet mund të analizohet, censur e kontrolluar, platformat sociale mund të bllokohen pa paralajmërim, privatësi e shkelur, komunikimet personale mund të monitorohen, rreziku i abuzimit politik. Teknologjia mund të përdoret për të manipuluar informacione dhe për të ndikuar në lirinë e shprehjes. A është ky fillimi i një epoke të re censure në Shqipëri? Nëse DPI është vendosur tashmë në funksion, liria e internetit dhe e fjalës është në rrezik serioz. Ky veprim mund të hapë rrugën për një kontroll edhe më të gjerë të përmbajtjes online dhe të vendosë një precedent të rrezikshëm për të ardhmen e demokracisë digjitale në vend. Megjithatë, as institucionet, as media dhe as opozita nuk kanë ngritur shqetësime mbi këtë çështje. Në Shqipëri, hapja e derës për përgjigje masive dhe censur nuk përbën më lajm, duke bërë situatën edhe më alarmante. E vetmja mundësi për të ndaluar këtë val përgjimi dhe censurimi mbeten institucionet e drejtësisë. A do të ketë hetim mbi këtë teknologji, apo Shqipëria po hyn në një epokë të kontrollit total mbi internetin?